Projekti i Ministrisë së Turizmit Smile Albania është duke u zbatuar sërish edhe këtë sezon veror në gjithë qarkun e Korçës, përfshi këtu zonat turistike apo pikat hyrëse në dogana. Ndryshe nga viti i kaluar, këtë vit numri i smajlistëve është më i vogël, por sipas Agjencisë së Zonave të Mbrojtura që merret edhe me monitorimin e tyre, të rinjt janë më cilësor. Aplikimet për këtë vit kanë qenë të shumta, por vetëm gjysmat prej tyre janë përzgjedhur pohon për sot shtat specialisti i AKZM-s Pogredec, Gani Bego. Ndërsa pak a shumë zonat në të cilat operohet janë të njëjtat si vitin e kaluar, pikërisht pikat më të rëndësishme turistika. Atëherë është viti i dytë që zhvillohet projekti Smile Albania nga Ministria e Turizmit dhe Mjedisit. Këtë vit kemi patur një numër më të ulët pranimesh, por një numër më të lartë aplikimesh. Pothuajse rreth 40 aplikime në Pogradec dhe u pranuan 16 veta. Vazhdon ajenda procedurë, në Pogradec kemi 3 pika info point për turistët, në Qafthan, në Pogradec dhe në Drilon. Të rinjtë e Smile-it bëjnë të mundur shpërndarjen e informacionit për turistët e huaj, promovojnë zonat e mbrojtura, kryesisht sugjerojnë të huaj zonat e mbrojtura. Deri tani puna ecën normalisht, nga grumbullimi i dhënave javën e parë të punës. Numri i turistëve pothuajse është aty me vitin e kaluar. Smajlistët kanë një favor këtë vit, smajlistët këtë vit pasi para se të fillonin punën u bën një trajnim. Smile Albania zgjat për një afat kohor prej 2 muajsh, të rinjt jo vetëm informojnë turistët rreth zonave turistike, por marrin prej tyre edhe përshtypjet pozitive dhe negative që kanë parë në Shqipëri, të cilat më pas i raportohen ministrisë për të bërë përmirësimin e tyre në vijimsi.